Zonjashka, padyshim që objektivi, si që ju e latë në kuptojnë reshtat, të vjenë në provë, të garoni në 2025-ën. Apo jo? Fola për grupin. E kuptoj, për grupin, jo ju personalisht. Personalisht nuk e kam... Nuk e keni asë problem faqë dhe të dini nga politika, sepse keni jetën tuaj, e keni thënë... Nëse doni të tini... Edhe për balë me e, kështë që e di shumë mirë. Po, nëse doni mendimin tim, unë aty personalisht i jam për të mbështetur një frym të re opozitare, për të mbështetur forca të reja opozitare, për të mbështetur njerëz që duan të ndryshojnë Shqipërinë, njerëz që duan të pastrojmë të stall të avgjisë 30 veçare që po na mbyt, qoftë në parlament dhe jashtë parlament. Por zonja Shka, do duhet padyshim krijimi një fryme, po përdor termin tuaj. Një fryme të re, padyshim kërkon dhe angazhimin e strukturave, në krijimin e strukturave. A jeni pak vonë, zonja Aqka, për zgjedhjet 2025-s? Jo, shiko, të dretorë shqiptarëve asnjëherë nuk është vonë. Të dretorë shqiptarëve asnjëherë nuk je vonë. Unë kam zërin, dhe unë them zërin dhe qëndrimin tim, parimor. Unë këtë kam, kjo është arma ime, dhe unë dërzoj armën tim me para shqiptarëve për të thënë, që kështu si që është opozitarizmi, nuk është mirë, çfarë do të bëjmë? A do të ishte mirë, të ishte një bashkim me mas forcash opozitare? Pa dyshim, por ju shikoni se në çfarë kalçifikimi opozitar kemi kaluar. Pra nëse arrihet bashkimi, zonja Aqka, ju jeni pjesë e bashkimit, për ta kuptuar qartë. Pa tjetër, nëse gjithë palët bëhet. Bashkimi bëhet mbi parime shumë të qarta. Apo ja, palët du të rriqen. Ata që janë fajtorë që e bën, që e shkoklun një farë mënyrë e opozitën, duhet të rriqen. Fajtorët duhet të marim përsi për fajnë dhe të pakten pa undëshkuar, se nëse janë mes nesh, a më këtonë, po të pakten të dalin anë në mënyrë që t'japin mundësi reformimit. Nuk ka ndodhur reformimi i opozitës shqiptare. Dhe kjo është pika e dobët ku ne na kap majoranca. Zonja Aqka, a do këtë deputet tjerë bësak keni komunikuar, nëse do në përmëndi emra përmëndin, nëse jo pa emra, që do bashkohen në televizija? Unë nuk jam marë vetë pasasharish me negociata, unë bindjen time që kam bindjen time të pak të nga ajë sa i një kolekte mi të nderuar, një pjesë e tyre opozitar të ndershëm të mirë, mendojnë si unë, por për kushtet caktuara, shiko, nuk mund kërkosh herojnë të kështë do kush, se cili në base kërkon një ko reflektimi për të kuptuar, në base më vonë, gjëra do t'jene edhe më të qarta, ndoshta edhe ne vetë do t'duhet ndoshta ta parashtrojmë ndoshta një projekt, një program pak më të shtruar, që tjetë edhe më bindës. Kjo është vetëm, po them, nukli parë, dhe shumë shpejt për ta thënë këtë gjë. Por që si unë, jam e bindur që mendojnë shumë opozitarët të cilët janë të rështuar diku njerisht e heshtin, ma një gjë më e padëmshme që bëjnë është heshtin, por që dhe kjo një ditë caktuar nuk mund të naqoj askund, sepse po heshtëm të gjithë atyre si do të ndryshojmë. Po Luzim Basha ka vënë në këtë grupim, pyetja e fundit. Ky grupim është i hapur për çdo opozitar që mendon në këto gjëra që thamë, gjëra që në bashkojnë me çdo opozitar dhe gjëra që në ndajnë kur vje puna për çështje principe themelore. Zonja Aqka, shumë faleminderit, e vlerësoj shumë.